Përshëndetje, varat të nxehtë që ka përfshirë territorin shqiptar mbetet prezente deri në mesjavë, duke bërë që temperatura shumë të larta të regjistrojë vitën e sotme dhe ditën e nesërme deri në 40 gradë Celsius, por e mërkura dhe enjtja sjellin temperatura në 37-38 gradë Celsius. Për sa i përket ditës së premte dhe fundjavës, presim një rënje të ndjeshme të temperaturave të ajrit, duke bërë që maksimumet të afrohen shumë pranë vlerave normale. Kushtet e motit në vendin tonë gjatë ditës së sotme mbeten në ndikimin e kthjellimeve dhe kalimeve të paka të vranësirave pas të martës. Presim që këto vranësira her pas here të krijojnë mundësira për rreshje të paka dhe të izoluara shiu në zonat malore, por ditën e premte dhe ditën e shtunë pritet që vranësira të jenë më të shpeshta në territorin shqiptar, duke bërë që rreshjet e shiut të jenë më prezente. Her pas here këto rreshje do të jenë edhe në formën e rebesheve. Për sa i përket parametrit e erës, nuk pritet të jetë problematik, pasi do të jetë me shpejtësi deri në 40 km për orë deri ditën e mërkurë, më pas e enjtja dhe e premtja sjellin fuqizim të përkohshëm të parametrit e erës, duke bërë që të jetë me shpejtësi edhe mbi 55 km për orë, duke sjellë shumë problematika të përkohshme për sa i përket trafikut detar. Vendet e rajonit, Kosova dhe Maqedonia e Veriut gjatë ditës së sotme dhe ditës së nesërme mbeten me temperatura të larta deri në 37 gradë Celsius Kosova, ndërsa në Maqedoninë e Veriut pritet të regjistrohen lehtësisht temperatura edhe mbi 38 gradë Celsius. Pas ditës së martë kemi një rënje graduale të temperaturave të ajrit, ku më e ndjeshme kjo do të jetë gjatë ditës së premte dhe fundjavës. Për sa i përket kushteve atmosferike, do të jemi në dominimin e kthjellimeve në Republikën e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut gjatë orëve të para të ditës, por pas ditës her pas here sjellin zhvillime të përkohshme të vranësirave, të cilat do të krijojnë mundësira për rrebeshje të izoluara shiu.